Quhet hava Amaloku dhe është 71 vjeçe. Kushtet e vështira ekonomike e detyrojnë këtë të moshuar të dalë dhe të lyp në ambientet e kishës. Ky është realiteti me të cilin përballen sot mosha e tretë në qytetin e Durrësit. Një pension qesharak prej 65.000 lekë është vjetra dhe familja e madhe me 8 fëmijë e detyrojnë këtë nën që të kërkojë lëmosh. Pse del për të lypur? Po s'kam ku të shkoj. Me gjysë pensioni burri, që do bëj? Edhe kam kalamaj pa pun, pa shpi, pa gjo, me qera jam. Kam s'kam do të bëj. Sa ko ke që del këtu? Ha? Sa ko ke që del këtu? Oho, kam shumë vite që del. Kam shumë vite. Ka një 10 vjetë gati. Që del. Ndi që dhe burri të shti, po dalë ma shpesh. Sa pension merrni? 65.000 lek burrit, gjithë pensionit marë. Ndryshe nga moshatarët e saj, të cilat gëzojnë me nipër e mbesa në shtëpitë e tyre, duke shijuar ditët e fundit që i kanë mbetur, në Havaja prej 10 vitesh, del çdo ditë në ambientet e kishës për të lypur. Ajo ndihet shumë e lumtur nëse në ditë do të fitoj 4 ose 5.000 lek të vjetra, pasi kështu siguron bukën e gojës.